Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studio, ish deputeti i Partisë Demokratike zoti Bars Pahia. Përshëndetje dhe mirë se erdhët zoti Pahia. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Jemi në situatë emergjence, kemi 10 raste me koronavirus të cilët tashmë janë të konfirmuar. Si po përballohet kjo situatë? Po, për fat keq, por ashtu si që pritej, tani më kemi edhe raste, në shfaqjen e rasteve të para, të konfirmuara të paktën zyrtarisht të pacientëve të prekur nga koronavirusi i ri. Duhet ta them që në fillim që ka një shqetësim në rritje të qytetarëve shqiptar për sa i përket kësaj situate. Sigurisht që thirrjet tona të vazhdueshme që në fillim kanë qenë për një përgjegjësi apo përgjegjshmëri të rritur, por pa kaluar në panik. Sigurisht paniku në këto raste nuk është në ndihmë, por kthehet në një farë mënyrë një armik për personat që janë në linjë të parë për përballimin e kësaj situate, mjekët dhe personeli mjekësor, por edhe për qytetarët në përgjithësi. Por nga ana tjetër, sigurisht mënyra më e mirë për të luftuar panikun apo shqetësimin e madh tek qytetarët është ndërmarrja e hapave të duhur, hapave konkret nga institucionet përgjithëse të shtetit shqiptar, të cilët janë shumë dimensionale, përfshin në një farë mënyrë të gjitha institucionet e shtetit dhe veçanërisht kuptohet institucionet e shëndetësisë. Në këtë aspekt do të thoja që ne si opozitë që në momentet e para të shfaqjes së kësaj situate pa hyrë akoma rastet e para në Shqipëri, kemi shprehur shqetësimin ton dhe jemi munduar të ngrejmë zërin pikërisht për ndërmarrjen e masave konkrete, të cilat sigurisht që do të parandalonin apo të paktën do ta zvoglonin mundësinë e përfshirjes edhe të Shqipërisë në hartën e vendeve të prekura nga ky virus, por njëkohësisht edhe do të ndihmonin pastaj në përmbajtjen e përhapjes së këtij virusi në popullat. Për fat keq kemi pa që në hapat e parë ka pas mangësi të theksuara në mënyrën e trajtimit të kësaj situate emergjence. Madje edhe kur situata u bë tepër alarmante me shfaqjen e këtij virusi në shtetin tonë fshi Italinë, e cila do të ishte moment i cili do të ishte një llampë e fortë alarmi për shtetin shqiptar, për vetë lidhjet e fuqishme që kemi me shtetin italian, shkëmbimet e shumta njerëzore që kemi me këtë vend. Por për fat keq iniciativat për të ndihkuar në frenimin e hyrjes së virusit apo personave të prekur nga vendi fshi Italia drejt Shqipërisë, o nuk u morën, o së fundmi u morën me një vonesë ekstreme. Pra, në një farë mënyrët ishte e pritshme kjo shfaqja e këtij virusi, po edhe shpërthimi në një farë mënyrët me disa raste për një herë. Kthehemi përsëri tek domosdoshmëria e ndërmarrjes, edhe pse me vonesë, domosdoshmëria e ndërmarrjes së disa hapave konkret, përsëri nga strukturat kompetente, strukturat e Ministrisë së Shëndetësisë. Për fat mirë, ne kemi marrë informacion të plot për situatën reale të strukturave të shëndetësisë si në terren, ashtu edhe atyre qendrore. I kemi bërë vazhdimisht publike ato, grupet e punës tona në terren i kanë pasyruar, i kanë bërë publike, kanë qenë vazhdimisht në një farë mënyrë, kanë kontribuar edhe për reagimet e mëvonshme, edhe pse të dobta, të zbehta të strukturave të shëndetësisë. I bëm publike edhe dje mbas një konsulte të gjatë të grupit të punës të ekspertëve të ngritur pranë Partisë Demokratike me urdhër të zotit Basha, 11 pikat të cilat në një farë mënyrë prezantojnë apo propozojnë një vetëm ndërmarrje dhe hapa politik, siç është domosdoshmëria. Jeni gati ju të dërgoni ekspertët tuaj për të bashkuar forcat me qeverinë për të përballuar këtë situatë?
Ne e kemi dhënë gjithmonë disponibilitetin tonë, në fakt ekspertët e Partisë Demokratike janë, do të thoja, në terren që ditën e parë të shfaqjes së kësaj problematike. Sugjerimet dhe propozimet tona janë tepër të dobishme edhe për ekspertët e qeverisë. Më duhet ju ndërpres pak për të shkuar një lidhje të drejt për drejt me spitalin infektiv në Tiranë për të parë dhe situatën aty. Kemi gazetaren Ema Shazivari. Ema, të përshëndes. Gjilda, të përshëndes, ndodhemi përsëri pra në spitalin infektiv në kryeqytet, ku gjatë gjithë ditës kemi ndjekur zhvillimet pra se çfarë ka ndodhur hap pas hapi pra në këtë spital. Në fakt, situata këtu në spitalin infektiv ku po trajtohen 3 pacientët e prekur nga COVID-19 paraqitet e qetë. Në fakt nuk ka asnjë komplikacion, sipas të dhënave zyrtare nga Ministria e Shëndetësisë, gjendja shëndetësore e tyre është e mirë, ndërkaq nga 10 persona në total të prekur nga COVID-19 në Shqipëri, 3 po trajtohen në spitalin infektiv, 6 të tjerë janë vetë karantinuar, ndërsa një person ndodhet në spitalin e Durrësit. 6 personat e tjerë janë pikërisht pra bëhet fjalë për 6 persona të cilët janë vetë karantinuar, janë familjar të 2 personave pra të cilët janë rastet e para të konfirmuara në Shqipëri. Në fakt, vihet re se në spitalin në QSUT, pra në ambientet e QSUT-s, duke nisur që nga mbasdita e sotme kemi një rrallim të lëvizjeve, është një qetësi totale pra këtu në këtë spital, duket se njerëzit pra e kanë marrë seriozisht thirrjet e një pasnjëshme shmangur ambientet e rrezikshme pra me koronavirus. Nuk e di nëse mund të arrini të dalloni nga pamja qetësinë që ndodhet në këtë zonë. Sigurisht që duke qenë se infektivi është tashmë një zonë karantinë, ka bërë boshatisjen që ditën e djeshme, por edhe një pjesë tjetër e spitalit, pikërisht zona qendrore, pra për të futur në urgjencën qendrore, ku në një ditë të zakonshme ka lëvizje të shumta të qytetarëve, ditën e sotme vihet re pra një zbrasti e saj. Duket pra se qytetarët e kanë marrë tejet seriozisht pra thirrjet e bëra nga Ministria e Shëndetësisë pra për kujdes në vetjak, ndërkaq përveç 3 personave të cilët po trajtohen me COVID-19 në spitalin infektiv, ndodhen edhe persona të tjerë të cilët janë të dyshuar për COVID-19. Ato janë paraqitur gjatë telefonatave drejt 127-ës, janë transportuar për në QSUT, pra drejt spitalit infektiv dhe presin përgjigjet e analizave. Nuk dihet saktësisht se sa është numri i personave të cilët pra presin për të dalë analizat, por bëjmë dije se personat të tillë ndodhen brenda këtyre ambienteve. Por menjëherë pas zbulimit të analizave, pra marrjes së rezultateve të analizave, këta persona do të lënë pra ambientet e spitalit infektiv, pasi që prej ditës së djeshme zyrtarisht ky spital është një karantinë, pra që do të mirëpres vetëm personat e sëmurë nga COVID-19 si edhe stafin mjekësor. Kjo pra është situata në spitalin infektiv pra këtu në kryeqytet, ku që prej ditës së djeshme po presim rastet me COVID-19. Ema, unë të falenderoj për gjithë shka ke sjellën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Në këto momente do të shkojmë sërish në kryeministri, është duke folur kryeministri Edi Rama. Ato që na rregojnë shpesh, por që është e pabëshme, është një ligj që ka qenë në të gjitha kohët për çfarë vjen këtu dhurat dhe nuk u asgjësua si mall, siç mund të asgjësohen ushqime, apo si mund të asgjësohet mish, apo siç mund të asgjësohet një mall tjetër që kapet, apo mbetet në dogan, por u pa e arsyeshme të ruaj për Jemi rikthyer sërish në studio, kemi qenë drejt për drejt në mbledhjen e qeverisë, ndërkohë që në studio jemi me të ftuarin e ditës, ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Barspahia. Jemi rikthyer sërish, ishim duke folur për ekspertët tuaj të cilët mund të bashkojnë forcat me qeverinë për të përballuar këtë situatë. Sigurisht, po thoja pikrisht me një sens të lartë përgjegjësie qytetare, por edhe profesionale, grupi i ekspertëve pranë Partisë Demokratike doli me 11 pika propozime pikrisht për t'i ardhur në ndihmë strukturave shëndetësore për të përballuar këtë situatë. Ishte edhe një ndjeje lartë përgjegjësie pikrisht për të dhënë kontributin ton në përballimin e kësaj situate dhe këto pika konsistojnë jo vetëm në aspektin teknik, por siç keni pas mundësi të shikoni edhe
kishte edhe aspekte politike dhe këtu e kam fjalën për propozimin e kryetarit të Basha për domosdoshmërinë e transparencës maksimale në përballimin e kësaj situate, në transmetimin e hapave konkret në mënyrën më transparente të mundshme ndaj qytetarëve shqiptar, si e vetmja mënyrë për të ulë panikun dhe për të kontribuar në rritjen e ndërgjegjësimit qytetar për të përballuar këtë situatë, për të kaluar tek kërkesë apo propozimi për të rritë aspektin financiar apo kontributin apo buxhetin financiar për të përballuar këtë situatë, për të vazhduar tek kërkesa për të angazhuar sa më shumë ekspert, por edhe mjek të ndryshëm të cilët mund të jenë të dalë në pension apo mund të jenë për arsye të ndryshme jo aktiv në jetën e përditshme në profesionin e tyre, për t'i thirrë dhe për të bërë pjesë e asaj armate të cilët janë të domosdoshëm për të përballuar këtë situatë. Për të vazhduar pastaj tek aspektet konkrete teknike për sa i përket mënyrës identifikimit të pacientëve probabilisht të prekur që në momentin kur hynë në Shqipëri nga vende me probabilitet të lartë të prekjeje, siç ishin në rastet e udhëtarëve që vinin nga Italia. Kemi qenë të rrethuar në fakt në gjithë vendet. Absolutisht, dhe pikërisht për këtë arsye masat duhet ishin tepër të larta, tepër konkrete, por për fat keq, siç e kemi vërtetuar edhe nga daljet tona në terren, angazhimi ka qenë nga strukturat përgjithëse minimal ose Zoti Spahia, keni inexistent. qenë pak më parë në fakt edhe në një denoncim së bashku me kryetarin e opozitës Lulzim Basha, i cili ka theksuar prapë për maskat të cilat kanë qenë të skaduara, ndërkohë që kryeministri tha se maskat edhe pse të skaduara duhet të përdoren. Në gjykimin tuaj si mjek, a mund të përdoren? Tani ne duke kthyr prapë tek ato propozimet tona, kemi konsideruar një aspekt tepër të rëndësishëm, garantimin e sigurisë minimale paktën për personelin mjekësor, infermieristik, por për gjithë stafin mjekësor në përgjithësi, i cili përballet në linjë të parë me pacientët të prekur ose probabilisht të prekur nga koronavirusi i ri. Jo vetëm për të garantuar shëndetin dhe jetën e këtij stafi mjekësor, por edhe në një farë mënyrë për të garantuar edhe jetën dhe shëndetin e qytetarëve të tjerë, të cilët në rast të prekjes apo të kontaminimit të stafit mjekësor, sigurisht që do të rrezikoheshin të prekin ose stafi mjekësor të bëhej transmetues i këtij virusi tek pjesa tjetër e popullatës. Në këtë aspekt kemi konsideruar të rëndësishme dhe kemi faktuar mungesën e plotë të mjeteve mbrojtëse për sa i përket stafit mjekësor të qendrave, sidomos të shërbimit parësor, dhe kemi fjalën për mungesën e maskave, dorezave, syzeve, vizierave, për të mos folur pastaj për tutat mbrojtëse e tjerë që janë në raste të një përballje me një situatë të tillë janë të domosdoshme. Pikërisht për të garantuar mospërhapjen e virusit. Në këtë aspekt, edhe mbas denoncimeve tona, erdhi me shumë vonesë deklarata e ministres së shëndetësisë për gjetjen apo për sigurimin e 1.200.000 maskave kirurgjikale të thjeshta, duhet thënë, dhe shumë shpejt ne patëm mundësinë që në terren të verifikonim prezencën e këtyre maskave, të cilat duhet thënë për hir të vërtetës me shumë vonesë u çun, pikërisht vetëm 2-3 ditë përpara u shpërndan në qendra shëndetësore, dhe konstatuam nga informacionet që patëm dhe verifikuam në vend skadimin e këtyre maskave. Pra shkum pas informacioneve që kishim pikërisht nga mjekët dhe bëm verifikimin e këtyre maskave. Dhe u gjendëm para një fakti tejet shqetësues, një akti do të thoja kriminal, ku gjithë stafit mjekësor të qendrave shëndetësore janë shpërndar maska kirurgjikale të skaduara që në vitin 2011.
Tani, unë dëgjova sot edhe kryeministrin Rama, i cili në një monolog të stërzgjatur tentoi ta minimizoj këtë fakt, këtë aspekt të rënd, duke thënë se nuk ndryshon asgjë, duke lënë mjanë edhe aktin kriminal, sepse ndryshimi apo mbulimi i asaj date skadence me një tjetër pull përbën edhe një falsifikim dhe një vepër penale me siguri, për cilën edhe ne kërkum intervenimin e prokurorisë të përgjithshme për të verifikuar, për të bërë për të ndërmarrë gjitha hapat ligjore, por qoftë edhe nga aspekti mjekësor, teknik, duhet thënë se mjafton një kërkim i thjesht fare në Google për të kuptuar që ato maska të skaduara në momentin e skadimit, jo vetëm nuk kryejnë rolin e tyre për cilën janë kriju, janë projektu, por sigurisht mund të kthehen edhe në një problem tepër serioz për shëndetin e portatorëve tyre, në rastin konkret të personelit mjekësor, dhe kjo kthehet prapë në një akt kriminal. Dhe më duket një papërgjegjshmëri e theksuar e kryeministrit për ta kalu një akt të tillë në një mënyrë kaq të lehtë sikur nuk ka ndodhur asgjë. Përkundazi duhet të ishte aty për të dhënë përgjigje pse ka ndodhur, kush është përgjegjës dhe të garantonte ndërmarrjen e masave konkrete ligjore dhe administrative urgjente për të garantuar pikëpari dënimin e personave të përfshirë dhe s'dyti ofrimin e maskave brenda afateve të skadencës dhe me kushtet e duhura që kërkohen për një staf mjekësor, për profesionistët të cilët edhe një herë e theksoj janë në linjë të parë të përballimit të kësaj problematike të rëndë me të cilën po përballet jo vetëm Shqipëria tani më, po në një farë mënyrë i gjithë globi, dhe duhet dhe pikërisht për këtë duhet t'i krijojmë kushtet e duhura minimale dhe t'i garantojmë sigurinë të paktën minimale atij stafi mjekësor, infermieristik, shëndetësor në përgjithësi, të cilët i konsiderojmë herojt e vërtet të kësaj situate dhe të cilëve duhet të krijojmë kushtet minimale në përballjen e tyre të përditshme. Zoti Spahia, në kuadër të masave të marra, kryeministri Rama tha se kavaliçenca në Durrës është në gatishmëri. Në gjykimin tuaj, është funksionale? Ne kemi thënë jo pa qëllim domosdoshmërinë e transparencës maksimale në gjithë këtë proces apo në gjithë të proces përballje të strukturave jo vetëm shtetërore, por edhe të qytetarëve të thjeshtë me këtë problematikë të jashtëzakonshme që ka kriju prezenca e koronavirusit të ri në Shqipëri. Tani në një farë mënyrë është bërë pak legjend kjo historia e karantinës, pasi kemi dëgju në periudha të ndryshme deklarata diametralisht të kundërta nga autoritete tepër të larta të shtetit shqiptar dhe qeverisë shqiptare. Dhe ju ftoj të kujtojmë deklaratat jo vetëm drejtuesve të shëndetit të Institutit të Shëndetit Publik Shqiptar për prezencë të ndërtesave të krijuara për karantinë në Tiranë një herë u thanë fillim, pastaj u fol për prezencën e ndërtesave në Kavaj, pastaj u kthyem me një spital misterioz në Tiranë i cili ishte gati tani më sipas deklaratave të Ndërkohë që jemi vetëm me infektive. Eksakt. U deklaru nga kryeministri pastaj për kthimin në karantinë të shtëpisë së ushtarakëve në Durrës dhe përfundojmë tek kthimi i një spitali apo një godine spitalore siç ishte godina e infektivit në karantinë praktikisht, e cila nuk përbën shumë sens, pasi do duhet që ajo të ishte një godinë ku të ofrohej shërbimi i specializuar për disa raste të veçanta dhe reparti i terapisë intensive të konsiderohej karantinë, apo dhe pjesa tjetër të përdoret për trajtimin e personave të prekur apo të dyshuar, dhe kur flasim për godina të gatshme për karantinim
të personave të tjerë që mund të mos jenë të prekur, por që kanë pas kontakt me persona të prekur, do të duhej sigurisht godina të tjera të pajisura, të mbrojtura me kushtet e duhura të karantinimit. Pra ka pas një konfuzion ekstrem, ndërkohë që de facto si vendet për karantinim, ashtu edhe vendet për ofrimin e terapisë intensive apo terapisë trajtuese në rast komplikacionesh janë lënë shumë për të dëshiru, janë shumë të pakta për mendimin ton dhe do të duhej një ndërmarrje urgjente e hapave të duhur për të garantuar mënyrat e korrekte të trajtimit apo krevatet me aparaturat e nevojshme, e kam fjalën për respiratorin mekanik të drejtuar, të cilat në rast paraqitje të komplikacioneve, gjë që është shumë e probabel në një rast shpërndarje të masive të këtij virusi, do të na përballte me një situatë vështirësie për të trajtuar komplikacionet e mundshme të këtyre pacientëve. Dhe sigurisht që 4 krevatet e infektivit, e terapisë intensive të infektivit nuk janë të mjaftueshme për mendimin ton. Sigurisht ne urojmë që të mos ndodhë dhe mos kemi kur nevojë, por njëkohësisht ne kemi detyrën për të parashikuar më të keqen, për të marrë masat për më të keqen dhe për të qenë gatshëm për të përballuar një situatë emergjence apo një situatë paraqitje të menjëhershme të shumë personave të cilët do të kërkonin një asistencë të specializuar për trajtimin e komplikancave të ndryshme. Në këtë aspekt ne kemi theksuar edhe këtë tek ato pikat e propozimeve tona, do bëja thirrje sigurisht për të shtuar numrin e krevateve me respirator apo krevateve në kushtet e terapisë intensive si mënyra më e mirë për të minimizuar riskun e vdekjeve nga komplikancat e këtij virusi dhe për të paraprir një situatë të mundshme, siç e thash edhe një herë, të paraqitjes në një mënyrë të menjëhershme të shumë personave të cilët do të kërkonin asistencë terapisë intensive. E thanë me pak fjalë, është koha që të mendojmë minimalisht për mbas 2-3 javësh. Me fjalë si mjek, si e parashikoni kozgjatjen e COVID-19? Varet e gjitha duhet parë në kompleks. Ne për mendimin tim kemi humbur shumë kohë dhe kemi çalu shumë në parandalimin. Dhe ky tani më është fakt në Shqipëri. Ne gjendemi sot me një mangësi të theksuar për sa i përket fazës parandaluese, e cila e rrit rrezikshmërinë e përhapjes në mënyrë të shpejtë në vend, e rrit pamundësinë për ta izoluar në kohë përhapjen e këtij virusi dhe automatikisht rrit mundësinë e komplikancave dhe paraqitjes së komplikancave dhe nevojës për të pas mjetet adekuate dhe hapësirat adekuate për të trajtuar komplikancat e këtij virusi si forma më ekstreme pastaj. Prandaj në këtë aspekt unë e shikoj pjesën e mundësisë së izolimit, e shikoj tani më të vakët, gati jashtë kontrollit. Dhe prandaj sugjeroj dhe do të mendoja që edhe fokusi duhet të ishte paralelisht me sforcot për ta izoluar dhe për ta identifikuar përhapjen e tij, duhet të ishin edhe tek shtimi kapaciteteve për trajtimin e komplikancave të këtij virusi dhe kam fjalën për shtimin e krevateve të terapive intensive apo të reanimacioneve. Zoti Spahia, unë ju falenderoj për gjithçka thatë në studion e Fax News. Faleminderit ju. Shkojmë në një hapësirë publicitare.